Përshëndetje të dashur fëmijë. Ja ku jemi sërish së bashku për të njohur me një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe. Pra, siç e shihni, sot do të njihemi me shkronjën V. Shkronja V është bashkëtingëllore, pra futet në grupin e bashkëtingëlloreve. Kujdes nga grafiku, mos ta ngatërrojmë me një shkronjë tjetër nga gjuhë të tjera që ju dini ose në vendin ku jetoni, ku ajo mund të jetë një gjuhë, mund të jetë një shkronjë tjetër, por dhe të shqiptohet ndryshe. Le të shohim së bashku me mësuesen grafikun e shkronjës V dhe një fjalë që fillon me shkronjën V. V e madhe e shtypit, pra tham kujdesë në shqiptimin, pra dhe në gjuhën shqipe, në alfabetin e gjuhës shqipe, pra shkronja V. V e vogël e shtypit. Le të shohim dhe grafikun e shkronjës së dorës. Shkronja V e madhe e dorës dhe shkronjën e vogël të dorës dhe shkronja V e vogël e dorës. Të shohim dhe një fjalë që fillon me shkronjën V nga vizatimi. Cila fjalë është? Fjala veshi fillon me shkronjën V. Shumë bukur. Ja ku e kemi dhe tek libri një figurë, pra një fjalë që fillon me shkronjën V, fjala violin. Të mendojmë dhe së bashku me mësuesen të gjejmë edhe një fjalë që fillon me shkronjën V ose në trupin e tyre kanë shkronjën V. Fjala verë, varkë, valëzoj, vulkan, verore, e fjalë të tjera që mund të mendojmë dhe të gjejmë. Të gjojmë të libri digital së bashku me mësuesen pjesën që kemi këtu tek libri dhe më pas të lexojmë së bashku. Vera vizaton shumë bukur. Ajo vë mbi tavolinën lapsa me ngjyra dhe fletë vizatimi. Në fillim, vizaton valët e detit. Pastaj, vizaton varkën e vogël. Pse valët nuk janë të kaltra? Pyet Valdrini. Sepse është vjeshtë, po bie shi. Qielli është i vrenjtur, thot Vera. Sa vizatim i bukur. Çfarë dëgjuam? Le të lexojmë së bashku me mësuesen. Vera vizaton shumë bukur. Ajo vë mbi tavolinë lapsa me ngjyra dhe flet vizatimi. Na ndihmon dhe ilustrimi, pra dhe figura tek teksti, pra Vera. Vera vizaton bukur, ajo vë mbi tavolinë lapsa me ngjyra dhe flet vizatimi. Në fillim vizaton valët e detit, pastaj vizaton varkën e vogël. Pse valët nuk janë të kaltra? Pyet Valdrini. Sepse është vjeshtë, po bie shi. Qielli është i vrejtur, thot Vera. Sa vizatim i bukur. E të gjejmë së bashku me mësuesin tek pjesa që lexuam tek fjalit, fjalë që fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën V. Kemi fjalën Vera, vizaton, V, tavolin, vizatimi, përsëri fjalën vizaton, valët, vizaton, varkën, vogël, përsëri fjalën valët, Valdrini, vjeshtë, vrejtur, Vera, dhe në fund përsëri fjalën vizatim. Tek ushtrimi 1. Ndërkohë mësuesja që po i lexon fjalët tek ushtrimi 1, ju gjeni dhe rrethoni shkronjën V, V të madhe të shtypit ose V të vogël të shtypit. Dhe më pas i numëroni pra sa shkronja V do të gjeni. Kemi fjalën vizatim, ku është rrethua shkronja V, Vera, i e vrenjtur, varkë, vizatoj, valë, vështroj, i e vështirë, vjeshtë, valëzon, i e veçantë, vesë, Valdrini, i e verdhë, vjollcë, verë, dhe fjala vathë. Çfarë vumre tek fjalët që lexua, që lexoi mësuesja? Ne kemi fjalën Vera dhe Valdrini, që janë shkruar me shkronjën V të madhe të shtypit, sepse kemi mësuar që emrat e njerëzve pra i shkruajmë me shkronjë të madhe. Tek ushtrimi 2, çfarë do të bëjmë? Duke plotësuar shkronjën V, do të lexojmë fjalit pra që na formohen. Varka valëzon
mbi valë. Pra, pasi plotësojmë shkronjën V, kujdes, kur fillon fjalia, cilën V do të vendosim? Pra, V e madhe të shtypit. Pavarësisht se fjala varka nuk është emër i përveçëm, pra emër njeriu, por në fillim të fjalis, pra, e fillon me shkronjë të madhe. Duke vendosur shkronjën V, na formohet fjalia Eva V, vjollcën në vazo. Valbona V, vafin në vesh. Cilën V do të përdorim te fjala Valbona, që është edhe emër njeriu dhe fillon fjalia, do të vendosim pra V të madhe të shtypit. Në fund, duke plotësuar shkronjën V, vetoni vështron valët. Përsëri këtu, fjala vetoni dhe fillon fjalia, po edhe është emër njeriu, do të përdorim pra shkronjën V të madhe të shtypit. Tek ushtrimi 3. Çfarë do të bëjmë? Do të vendosim fjalën vargu, ku e kemi këtu edhe me ngjyrë të kuqe, dhe më pas pra do të lexojmë, do të ngjyrosim dhe ju figurën që keni dhe këtu makinat me ngjyrë të verdh. Çfarë shohim tek figura e parë? Kemi patat që po fluturojnë në formë vargu. Pra themi vargu i patave. Këtu kemi një vjersh, e të lexojmë së bashku me mësuesen. Viu, viu, frym veriu, në përgjama troket shiu, viu, viu, eras ndalet, boras bardhi gjithë malet. Çfarë vëmre? Vjersha ka dhe vargje. Pra, në këtë rakt të vjersha ka dhe 4 vargje. Atëherë duke plotësuar fjalën vargu, themi vargu i vjershës. Në fund, çfarë shohim? Shohim makina si janë vendosur, janë vendosur në varg. Atëherë themi vargu i veturave. Pra, ju do të ngjyrosni veturat me ngjyrë të verdhë. Që është dhe një fjalë që fillon me shkronjën V që ne po mësojmë sot. Te pjesa e gramatikës, ne do të ushtrohemi përsëri të bëjmë, dhe në shkruajtjet e tjera që kemi parë, të bëjmë pyetje me fjalën çfarë, pra me këtë përemrin pyetës çfarë, për të pyetur për veprime të ndryshme që ne bëjmë. Për shembull, po i lexojmë mësuesja, çfarë po bën Vera? Vera po vizaton varkën e vogël. Çfarë po bën Vetoni? Vetoni po vështron valët. Pra edhe ne mund të ushtrojmë të bëjmë pyetje përgjigje, duke i përgjigjur me fjali të plota dhe të krijojmë dialog të thjeshtë. Çfarë vendos në valigje Vetoni? Çfarë shohim te valigja që ka Vetoni? Vetoni vendos në valigje vegla. Kjo është një fjalë që ka fillon pra me shkronjën V. Mund të bëjmë dhe ne pyetje të tjera që pam dhe këtu tek pjesa që lexuam. Çfarë vendos Vera në tavolinë? Vera vendos flet vizatimi. E kështu me radhë, pra ne mund të bëjmë pyetje përgjigje duke përdorur pra dhe këtë fjalën për emrin pyetje të çfarë për veprime të ndryshme që bëjmë. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesen dhe vjershën që kemi këtu tek libri. Valbona e vogël veron në Vlorë, në një shtëpi me dy veranda. Vrapon në breg, vështron vaporët, noton mes valve të kaltra. E ti lexojmë në nesër bashku, pra, vjershën që sapo dëgjuam. Valbona e vogël veron në Vlorë, në një shtëpi me dy veranda. Vrapon në breg, vështron vaporët, noton mes valve të kaltra. E të gjejmë së bashku me mësuesin fjalë që kanë shkronjë V, fjala Valbona, vogël, veron, vlor, veranda, vrapon për sëri, vështron, fjala vaporët, valëve. Kja ku tek figurën që kemi këtu tek teksti që nga tregon çfarë valë, ju të të ngjyrosni me ngjyrë të kaltër. Pra ky është edhe mësimi për shkronjën V. Le të kujtojmë së bashku çfarë mësuam. Pra ne sot mësuam shkronjën V, thamë që shkronja V është bashkëtingëllore. Kujdes mos të ngatërrojmë duke parë grafikun e saj me gjuhë të tjera që ju mund të dini ose në vendin ku jetoni, pra me shkronjë të tjera, me ndonjë shkronjë tjetër, por kujdes
në gjuhën e vendit ku jetoni mund të jetë një shkrim tjetër ose të ketë një shqiptim ndryshe. Mësuam të lexojmë fjalë që kanë shkronjën V, mësuam edhe shumë fjalë të tjera, pasuruam fjalorin pra dhe me fjalë të tjera që fillojnë me V ose që kanë në trupin e tyre shkronjën V. Dhe të pjesa e gramatikës ushtruam përsëri të bëjmë pyetje përgjigje me fjalën çfarë, pra me përemrin pyetë çfarë, për veprime të ndryshme që bëjmë. Dhe në fund, pra u njohëm dhe me vjershën për Valbonën, ju do të ngjyroshni valët dhe të mësoni dhe vjershën përmendesh. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.